Problemi i vend parkimeve që është një nga sfidat kryesore për sa i përket infrastrukturës rrugore në Durrës, veçanërisht në stinën e Verës, është diskutuar në mbledhjen e Këshillit Bashkiak. Në mbledhjen e zhvilluar mesditën e së martës, është bërë propozimi për rrugët dhe sheshet ku parkimi do të bëhet me pagesë. Për përcaktimin e zonave të administrimit të parkimit dhe tarifave të shërbimit të parkimit me pagesë në rrugët dhe sheshet në territorin e Bashkisë Durrës, ishte kjo pika e rendit të ditës që shfaqi më shumë interes me diskutime dhe debat. Ishin këshilltarët e djathtë ata, të cilët ngritën në diskutimet e tyre problemet e njohura në Durrës me parkimet e pamjaftueshme, rrugët e reja që s'kan hapësirat e nevojshme për parkime, pagesat e vendosura, automjetet që kanë bllokuar prej vitesh, vend parkimet e të tjerë. Shtoni ju që do sjellni problemin e parkimeve me makinat që janë parkuar me muaj në vendet e caktuara me numra telefoni të shitën apo jetën me qira. Kjo do të thotë ta sjellni këtë problem. E filloni relacionin duke thënë që kjo është një nga prioritetet kryesore të Bashkisë Durrës. Ka përputhje me nevojat dhe dëshirat e qytetarëve. Unë besoj që në një qytetar, qoftë edhe ne këtu brenda, kemi një qef të madh në shkumë paku aty ku parkojmë. Ka modele në botë që është me orar, po është pa pagesë. Ti vendos orarin aty në gjallë makinës dhe nëse e ke negatuar orarin, vjen policia bashkiake dhe të ndëshkon për këtë pjesë. Nuk kemi pse i rëndojmë qytetarët në këtë pikë. Pastaj thoni për shkak të sistemit infrastrukturor. Me për këtë më thon drejtë mund të falenderoj pa mas se kemi 24 vjet që ju themi që 24 vjet nuk keni bërë asgjë për këtë qytet. Në vend që të zgjerohesh në rrugë, janë kushtuar rrugë. Në vend që të mendohesh për parkim, edhe ato vende parkimi që ishin përgjatë bulevardit, të vendosen ato hekrat për para bizneseve që është një detaj që gjithë bizneset e vuajnë edhe sot e kësaj dite. Të krijojmë mundësi e një viabiliteti më të mirë në qytetin tonë. Në krizë gjithë edhe problemin e parkimit që është një nga problemet kryesore që do të ka. Në momentet e mija, në gjitha këtë debate që kam pas, është që jemi bon, por nuk jemi gati. Qëfar do të kemi? Nuk besoj që duhet të mbejnë thjesht në principi që është shtetë apo është mirë, 1.000 lekë më shumë apo 2.000 lekë më pak. Problemi është që me këte qëfar ne në përkojmë, a rritë të realizojmë atë që është qëllimi, për në dimi në dimi, thash, jemi bon, por nuk jemi akoma gati. Nga hana e saj, kryetarja Bashkisë së Durrës sqaroi propozimin e bashkisë dhe nismën e ndërmarr për lëvizjen e automjeteve për periudhën 29 qershor deri më 15 shtator në disa nga rrugët kryesore dhe alternative të qytetit. Dhe pikërisht kemi nismën e ndërtimin e parkimit në hyrje të qytetit, i cili do të akomodojë edhe 700 vende parkimi. Në procesin e punës atje ka shkuar mirë dhe besojmë që edhe brenda vitit do të përfundojë si objekt. Më të kjo është një fazë e dytë, pra ku parashikojmë që disa akse, dhe kemi zgjedhur pikërisht disa akse për gjitha problematikat që ngritën edhe nga këshilltarët e djathtë, do të thotë që a ka mundësi policia bashkiake të mbulojë të gjitha rrugët, ka pikërisht për se nuk kemi vendosur shumë rrugë qytet, po kemi vendosur ato akse të cilat kanë një ndëshmëri dhe një fluks të madh sidomos gjatë sezonit turistik. Dhe hapi i tretë i cili do të ndihmonte shumë morfologjinë urbane të qytetit, por edhe lëvizjen e automjeteve dhe qytetarëve është investimi për unazën e qytetit, për cilin ne kemi kërkuar të bëjmë kërkesë për të qenë qytetar zhvilluar. Në mbledhjen e Këshillit Bashkiak u miratuan dhe disa vendime të tjera të rëndësishme si për familjet përfituese të ndihmës ekonomike, për miratimin e ndihmës financiare për familjet që kanë pësuar dëme si pasojë rënjes së zjarrit në banesat e tyre, një sër vendimesh nga të cilat përfitojnë tjetra familje në njësitë administrative në kuadër të programit të rindërtimit, për miratimin në plan në parim të vlerës financiare të shpronësimit të pronave private që preken nga investimi publik me objekt, ndërtimi shkollës nëntëvjeçare në Vardall, njësia administrative SUP, si dhe vendimet të tjera.